Përshëndetje të nderuar teleshikues, po fillojmë me edicionin e orës 9 në televizionin e Kosovës. Fillojmë me njëherë me ngjarjet e ditës ku pas tragjedisë së djeshme që ndodhi në Shqipëri sot familja Haliti nga Gjilani mban konferencë për media lidhur me vdekjen e tre anëtarëve të saj në Gjilin e Lazelit. Tre anëtarët e familjes Haliti nga Gjilani kanë vdekur si pasojë e konsumit të këpurdhave. Sipas raportit të policisë së Shqipërisë, shtetasit kosovar E.H 78 vjeqe, A.H 56 vjeq dhe F.H 57 vjeqe, dyshohet se pasi kanë mbledhur kërpurdha dhe pasi kanë konsumuar në banesën e tyre në Gjirin e Lazelit, janë helmuar dhe për pasoj kanë vdekur që të tre. Ndërkohë janë proceduar penalisht dy mjek në Manës për veprën mjekim i pakujdesshëm. Raportin e policisë e ka publikuar ambasadori i Kosovës në Shqipëri, Nait Hasani, i cili i ka shprehur ngushëllim e familjes Haliti nga Gjilani për humbjen e jetës së familjarëve të saj në Gjirin e Lazlit në Shqipëri. Ngushëllim e familjarëve u ka shprehur edhe kryetari Gjilanit, Lutfi Aziri. Ecim tutje me lajmet e tjera, qeveria e Kosovës ka hartuar programin për qeverisjen e planifikuar në 4 vitet e ardhshme. Ky plan do të prezantohet së shpejti dhe deputetëve të kuvendit. Adresimi i krimeve të kryera gjatë luftës fundit në Kosovë dhe padia kundër Serbisë për gjenocid janë dy nga shumë pikat të programit qeverisës të ekzekutivit të vendosura për 4 vitet e ardhshme. Në pikën e adresimit të krimeve të kryera gjatë luftës, qeveria synon hartimin e politikave për drejtësi, transicionale. Në mandatin 4 vjeqar, qeveria Kurti e udhequr nga Albin Kurti synon arritjen e një marveshje mes Kosovës e Serbisë. Përveç që njohjes reciproke, programi qeverisës përfshin edhe synimin ekzekutivit për garancin për antarësim në OKB. Ishë nënkryetari kuvendit, njëherë është deputet i Partisë Demokratike të Kosovës, Gjavit Haliti, thotë se nuk është nevojshme që partitë opozita tjetë pjesë e delegacioneve në dialog me Serbinë. Si pas ti, përgjësia kosovare duhet adresohet tek qeveria e vendit. Tutja e theksoj që procesi dialogut është i shumanshëm, shprehet skeptik për arritjen e një marveshje pa ndërhyrjen e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por sidoqoftë, sipas Halitit duhet të punohet në këtë drejtim dhe qeveria duhet të jetë angazhuar për të bërë politikë shtetërore në raport me dialogun. Sot shënohet 9 maj, Dita e Evropës. Deklarata e kësaj date e vitit 1950 është koha kur u hodh hapi i parë drejt krimit të asaj që sot njihet si Bashkimi Evropian. Ministri i Jashtëm i Francës, Robert Schuman, lexoi për shtypin ndërkombëtar një deklaratë ku i bënte thirrje Francës, Gjermanisë dhe vendeve të tjera evropiane për të bashkuar prodhimet e tyre të qymyrit dhe qilikut që do të ishte themeli parë konkret për një federatë të ardhshme evropiane. Vite më vonë, në samitin e Milanos, në 1985, krerët e BE-s vendosën që data 9 maj të shpallej edhe festohej si Dita e Evropës. Kjo ditë tashmë ka vite që festohet edhe në Kosovë. Të nderuar teleshikues, ishin këto të gjitha informacionet për këtë edicion. Do të takojmë sërish me informata të reja. Miru pafshim.